Faleminderit për prezencën. Jemi sot këtu së bashku me prokurorin zotin Alliaj për të bërë prezent rezultatet e një operacioni të koduar Vlera në kuadër të fusilit pas një pune hetimore 4 mujore. U finalizua kjo operacion dhe u bë i mundur arrestimi i dy shtetasve që ushtronin ndërrin kriminale të trafikimit të veprave të artit dhe të kulturës. Në bazën e operacioneve të zhvilluar nga strukturat e hetimit në drejtorinë vendore të policisë Fier, në bashkëpunim me prokurorinë pranë gjykatës së reduksionit përgjithshëm Fier, përgoditjen e fenomene kriminale me qëllim sundimin e ligjit në territor, strukturat e hetimit të trafikeve të paligjshme në drejtorinë vendore të policisë Fier, bazuar në inteligjencën policore, iniciuan dhe referuan në prokurori një rast të trafikimit të veprave të artit dhe të kulturës. Bazuar në informacionet të siguruara, strukturat e drejtorisë Fier, së bashku me prokurorinë, regjistruan dhe hetuan procedimin penal për rreth 4 muaj me metoda speciale të hetimit. Strukturat e hetimit trafikeve në bashkëpunim me drejtorinë e forcës posaçme operacionale në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit, në ndritimin e prokurorisë, finalizuan me sukses operacionin e koduar Vlera. Gjatë këtij operacioni, u ushtrua kontroll në banesat e dy shtetasve në qytetin e Fierit, konkretisht në banesën e shtetit SHK dhe PP, në të cilën u gjetën dhe u sekuestruan në civil në cilësinë e provës materiale 107 objekte vepra arti të dyshuara të trafikuara nga shteti grek, ndër të cilat janë ikona, piktura të autorëve grek dhe rumun, shpata, sende të tjera me vlerë që i përkasin periudhëse antikitetit, një kokë mërmeri e dyshuar e shekullit të dytë para Krishtit, këto në një vlerë rreth 1 milion euro. Një automjet i sekuestruar me të cilin autorët transportonin vepra të artit dhe realizonin vendimin kriminale nga shteti grek për në Shqipëri, një sasi municioni luftarak dhe një sasi e dyshuar lëndë narkotike, kanabis sativa dhe peshore elektronike. Në vijim të operacionit, u arestua në flagrans dy autorët e dyshuar të kësaj primtarie kriminale, shtetasit SHK 51 vjeç dhe PP 57 vjeç, të dy banues në Fier për veprat penale të trafikimit të veprave të artit dhe të kulturës, trafikimit armëve dhe municionit tarak, prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike të kryera në bashkëpunim. Nga hetimi rezultoi se këta shtetas në bashkëpunim dhe me shtetas të tjerë kanë trafikuar vepra arti nga shteti grek me qëllim për të shitur në Shqipëri. Njëkohësisht vijon puna hetimore në bashkëpunim me prokurorinë pranë gjykatës së shkallës së parë të reduksionit përgjithshëm Fier për zbardhjen e plotë të kësaj mbrojtje kriminale, identifikimin dhe vënien para përgjegjësisë ligjore dhe të shtetasve të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet. Gjithashtu, po bashkëpunohet dhe me autoritetet greke për zbardhur dhe të dokumentuar këtë veprimtari kriminale, duke çuar para drejtësisë dhe personat e tjerë të implikuar në këtë veprimtari. Struktura e drejtorisë vendore të policisë Fier janë të angazhuar maksimalisht. Kjo tregon se gjatë muajve të fundit, përgoditjen e veprimtarisë kriminale në gjitha fushat, në kuadër të mega operacioneve kombëtare Tempulli dhe sundimi i ligjit, kanë çuar para përgjegjësisë penale 64 shtetas të implikuar në veprime kriminale të shpërndarjes së lëndëve narkotike në hapësi të institucioneve arsimore, që qarkullonin me armë zjarri, pa leje, të shpallur në kërkim për vepra ndryshme penale e të tjerë. Njëkohësisht, strukturat e policisë qarkut Fier janë të angazhuara maksimalisht për zbatimin e masave të përcaktuara në paketën e rrezikut.